Të hënën punëtorët e ndërmarrjes Prishtina Parking protestuan për shkak të vonesës së pagave nga Komuna e Prishtinës. Kryetari i Sindikatës së Punëtorëve Flamur Hajdari në fjalët e tij gjatë protestës kërkoi nga kryetari i kryeqytetit që të ndërmarrë hapa për të shmangur përsëritjen e vonesave. Hajdari theksoi se problemet me paga janë bërë të shpeshta dhe se punëtorët po përballen me të njëjtën situatë pothuajse çdo muaj. Arsyeja pse na mbledh sot se paga që ka deshtë më ekzekutu nuk është ekzekutu ende. Është data 7, me kontratë kemi drejt deri me datën 5 me prit. Pas datës 5 ende nuk është ekzekutu. Arsyeja pse na mbledh sot nuk janë gjithë, se do i na lënë nëpër pika për shkak që mos me neglizhu krejt punën, po sidoqoftë po presim sot gjatë ditës më ekzekutu. Adhantari i sindikatës Safet Zuka deklaroi se protesta kishte qenë e paralajmëruar, duke shtuar se sindikata kishte zhvilluar takime me menaxhmentin dhe kishte dhënë ultimatum në rast të mos ekzekutimit të pagave në afatin e caktuar. Na kemi takime, kemi pas të rregullta me ndërmarrjen gjithë kohën. Edhe i kemi paralajmëruar, ju kemi dhënë një lloj ultimatumi që nëse ndalet rruga nuk del në kohën e caktuar, na do të ndërmarrim çim të botë tash. Pas përfundimit të protestës, Komuna e Prishtinës ekzekutoi pagat e punëtorëve.